është ndime vetme që marri në Gaza. Megjithatë, ky furnizim nga qielli është i pamjaftueshëm për palestinezët që po vuajnë një krizë humanitare si pasojë e luftës 6-mujore. Situatën e përkeqësoi edhe ndërprerja fondeve për Agjencinë e Ndihmave të Kombeve të Bashkuara për palestinezët pas raportimit izraelit, se anëtarët e saj ishin të lidhur me Hamasin. Kjo ngjarje solli në vendin e konfliktit sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, Antonio Guterres, cili bëri thirrje për kthimin e fondeve. I deeply regret the decision that was taken to stop funding to UNRWA. Më vjen thellësisht keq për vendimin që u mor për të ndërprerë financimin e UNRWA-s dhe shpresoj fuqimisht që ajo mos do të revokohet veçanërisht kur do të publikohen raportet që ne po përgatisim tani nga subjektet e pavarura për hetimin dhe rishikimin e UNRWA-s. Megjithatë, Guterres pohoi se po shoh gjithmonë më shumë një përpjekje ndërkombëtare për të bindur Izraelin për një armpushim me Hamasin. I see a growing consensus. Un po shoh një konsensus në rritje për t'u thënë qartë Izraelit se çdo pushtim toksor i Rafahut mund të nënkuptoj një fatkeqësi humanitare katastrofike dhe shpresoj fuqimisht që ky konsensus që po shfaqet në të gjithë komunitetin ndërkombëtar do të bëjë Izraelin të reflektojë dhe të shmang atë që mund të jetë një tragjedi dramatike. Ndryshe, Këshilli i Sigurimit të OKB-s pritet të votojë një rezolutë që kërkon një armpushim të menjëhershëm humanitar gjatë muajit të shenjtë musliman të Ramazanit. Votimi vjen pasi Rusia dhe Kina vendosën veton dhe një rezolute të inisuar nga Shtetet e Bashkuara të Premten, e cila bën thirrje për ndërprerjen e luftës ndërmjet Izraelit dhe Hamasit.